që New York Times artikul për Tiranë dhe transformimin e piramides. Një nga gazetat më të rëndësishme në botë, prestigjioza New York Times, e ka kushtuar këtë fundjavë një artikul posaçëm Tiranës, duke fokusuar tek transformimi që ka përjetuar piramida në Tiranë, që ka të bëj edhe me këtë zhvillimin apo me tranzicionin që ka sjell dhe një qendër për teknologjitë e inovacionin për të rinë dhe fëmijët. Duhet ta themi që ka qenë goxha e komentuar edhe ndryshimi i piramidës, transformimi i saj tashmë si një botë teknologjisë, tumo do të jetë aty prezent, arkitektura, themelet ndoshta do të qëndrojnë të njëjta, por do të ketë zbukurimet e saj nga jashtë interesante për ta parë ndoshta edhe me syrin e regjisorit nesër pas nesër Kiço edhe të krijojë një gjë interesante. Të ngacmuar është një nga ambientet, është një nga ambientet që ndërroi të luaj Macbeth. Domethënë do isha fatlum nëse piesën e jashme do ta shfrytëzoj për skep. Ja, kaloj shpesh edhe shikoj. Është shumë e bukur, por besoj që shfaqja e ardhshme, një nga shfaqjet e ardhshme të teatrit shëtitës, do të jetë Macbethi dhe është një mrekulli për të vendosur karriket poshtë dhe gjithë piramidat. Është interesante se një ndërtimin e saj. Kthimin e ndërhyrjen në piramidë. Rindërtimin e saj New York Times, Kiço e ka cilësuar si një tempull që shkëlqen për shpresat ambicioze për të ardhmen në Shqipëri. Pra nga, thot, nga braktisja e piramidës gjatë viteve të para të demokracisë, rënimin e saj dhe vendimin e rëndësishëm të bashkisë për të transformuar. Interesant, po, është një gjë që duhet të rrokit.